Miss Prismus. Një nga tragedit dhe shemujt e krimit. E krimit vazhdueshëm serb. E një krimi cili nuk mbaron kur. Dhe që është një shëmti e një shoqërie cili akoma nuk ka kuptuar që me krim nuk shkon askund. Dhe që po e vërtetojnë që janë shoqëri që kanë një kanë një të përbashkët, kanë një emërues të përbashkët, që sulmin luftën, paramilitarët, përdorimin e dhunës, gjakut, arve, e kam mënyrë të interpretimit jetës. Në nuk janë vetëm rusët në Ukrajinë, janë e sërbët. Për ty në vinë shumë gjak derdhje. Nuk e di, është një tandem i jashtëzakonshëm. Nuk e kam fjallën këtu, në këtë loj principi dhe këtë loj hali nacionalist, po themi, edhe marzije, nacionaliste edhe marzije. Marzije duhet jetë edhe religionare, se nuk mund të shpjegohet ndryshe mbushja e shumë manastireve me armë, është betmershme. Edhe gjithë bota, i fundit që po realizonte një akuz të tilës edhe Wesley Clark, ju kujtohet e i superburri, general amerikan që ju tregoj vendin serbe. Nuk e se nuk janë ditur. Dhe akuzat që i vini nga Britania, nga një grua, e jashtëzakonshme, shumë e fort, e cila u kërcënua, nga një grua deputete, dhomën e tyre, e cila tha që shko se pëmbushen manastiret me armë. Jo thoshte Vučićit, s'është e vërtet. Ju po na persekutoni, ju mashtroni. Dhe gjithë bota e di shumë mirë se kush mashtron. A se kam fjallën këtu. Kam fjallën ke një për mua gabimi madhë. E një shtetit rritë, pa formuar mirë, as politikisht, as filozofikisht, si shteti i Kosovës, ose ma mirë, themi shteti Albin Kurtit dhe Vjosës. Sigurisht që është vrarë, afrim. Bunjaku. Por në një moment që e i shpalet dëshmor dhe që i meret për siper dita pushimit dushin marë për siper dhe ceremonit ku do që e i të varroset. Dhe ceremonia ka nishanet, ka flamujt të Kosovës. Ka flamurin e Republikës Kosovës, atë që i kanë vendosër. Por gjene parë ka flamurin e Shqipërisë. E ju kujtohet varrimet e dëshmorve të Kosovës me qëfar flamurin janë varrosër, me qëfar flamurin është parakulluar, si kanë parakulluar. Në varrimin e dëshmorit Bunjaku, nuk shikohet asë një flamur, asë një nishan e Republikës Kosovës, asë e kombit shqiptar. Sigurisht, shikohet një ceremoni fetare, po nuk kam pun fare me këtë loj ceremonie. Është një, vetë dëshmori mund tjetë një besimtar, ka qenë një besimtar shkreti. Familia, fshati aty janë besimtar, dhe janë shumë mirë që janë besimtar, po ceremonia së Republikës. Ceremonia duhet kishte flamurin e shtetit, duhet kishte flamurin e kombit, duhet kishte nishanet që ka shtetit dhe kombi. Kjo ceremoni nuk i pareqitë, gjithë ceremonit e tjere i kanë pareqitu. Janë mbuluar gjithë me flamurin e kombit. Kjo jo. Mi po aty ishte presidentja që lutet, Albin Kurti që lutet, dhe të tjerë që luten, të që bëjnë mirë, për nuk është shteti. Shteti nuk është me disa policat ty dhe ushtarë. Shteti është me nishanet e ti. Po e them fjallën nishan për të kuptuar më mirë, kush janë. Stema e ti, shflamori e ti, shflamori i kombit. Këto e nishanet e shtetit. Lutja religionare është pastaj shpirtërore, është e jotja personale. Dhe të sigurisht bën mirë.
Po nuk është shteti aty. Shteti është sigurisht laik, shteti është me nishanët e veta. Është me stemat, flamujt, logot, që në mënyrë demonstrative duken. I kujt ishte ky dëshmori? Për këra ky dëshmor, aty nuk dallohesh, sepse mungonte edhe flamuri i Kosovës, edhe flamuri shqiptar, i shqiptarëve. Mungonte edhe stema. Edhe është për të ardhur keq. Një shtet serios nuk vepron kështu. Shteti serios vepron sikundër të gjithë shtetet serioze. Nderon dëshmorët e shtetit të kombit në ceremoni zyrtare me nishanet e shtetit. Me rregullat e shtetit, me ceremoninë në mënyrë strikte të shtetit. Është për të ardhur keq. Kjo është një mënyrë shumë e keqe për të paraqitur si një shtet serios, ashtu sikur ndërë ishin të zot për të përballur këtë provokacion të shëmtuar, kriminal, terrorizm, qofse doni me e quajt. Megjithëse unë kam ide për terrorizmin. Terrorizmi është thjesht një qivret dhe ik, do me dha një shemb. Ata ishin më tepër se terrorist. Ata janë vrasës shqiptarësh dhe kërkojnë tokën dhe jetën e shqiptarëve. Shumë më tepër se terrorist. Majmunët që kërkojnë me zor t'i quajnë terrorist, kur ata janë më kriminel se terroristët, do të mbeten majmun, por kjo nuk do të thonë që do na binin ne. Nuk është terrorist një që kërkon tokën tënde dhe gjakun tënd, të të vrasi fëmijët, të marri çfarë ke ti dhe të nxjerrë jashtë, ai nuk është terrorist. Ai është një pushtues kriminel që do të largoj nga faqja e dheut, do të marrë gjithë shka. Terroristi bën terror dhe ikë. Nuk kujtohet më. Këta i ke gjithmonë aty. Dhe këtyre, në palë tyre, të varosës dëshmorin e atë dheut, dëshmorin e shtetit, pastemat, flamujt, nishanet e shtetit, është turp. Edhe asë që kam problem fare të them, është turp dhe për ato që morën pjesë.